Mirëmbrëma të nderuar të rishikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 19. Tema e sotme është transporti. Durrësi është një kryeqendër e transportit, pasi në një perimetër të vogël kemi aeroportin e Rinasit, kemi portin detar më të madhin të Shqipërisë dhe një ndër më të mëdhenjtë në pelgun Adriatiko-Jonian, por kemi edhe zemrën e hekurudhës shqiptare. Pikërisht për të biseduar lidhur me këto tema, kemi ftuar sot një ndër specialistët më të njohur të profilit të transportit, inxhinieri i nderuar zoti Dilaver Dautaj. Mirëmbrëma zoti Dautaj dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Mirëmbrëma dhe ju falënderit për respektin. Atëherë zoti Dautaj, keni punuar në hekurudhën shqiptare në vitet më të arta të saj, në segmentin kohor 74-78. Nisur nga jo se çfarë ishte transporti hekurudhor në atë periudhë dhe në çfarë gjendje është katandisur sot, ç'mund na thoni? Po shikojmë transportin hekurudhor të viteve 74-78, në të cilën unë kam marrë pjesë, ishte një volum tepër i madh transporti. Një numër i madh mjetesh dhe linja hekurudhore të cilat i përgjigjeshin këtyre mjeteve. Në këto vite, jo vetëm që pati një bum transporti hekurudhor, por detyra e asaj kohe ishte që transporti hekurudhor të krijonte pavarësi nga bota. Për këtë, baza mekanike e hekurudhës, e cila në atë kohë ishte thjesht një oficinë për prodhimin e disa pjesëve të këmbimit, filloi të transformohej në një uzim prodhuese në ndrejtimin e teknikëve dhe specialistëve të asaj kohe, të cilët kishin krijuar një biro teknologjike projektimi. Nëpërmjet kësaj biroje teknologjike projektimi u projektuan vagona 20 tonës, të cilët u prodhuan dhe u futën në prodhim, në qarkullim. Përveç kësaj u përgatitën projekte për vagona vetë shkarkus, sepse në atë kohë volumi më i madh i mallit që transportohej ishin mineralet, ose siç i quhen hekurudha mallat rifugjo. Dhe për këto ishte nevoja që të prodhoheshin, sipas idesë së asaj kohe, për të krijuar pavarësi nga importi, vagona 60 tonës, të cilët u projektuan edhe filloi eksperimentimi i tyre për prodhim. Në vitin 70-80, si thash, transporti është shumë i madh. Sidomos mallrat rifugjo, që ishin mineralet, karburantet, edhe produktet e tyre. Njëkohësisht dhe fabrikat e qimentos, se në atë kohë eksporti ishte shumë i fuqishëm për të balancuar nevojat tona të importit, duhesh pa tjetër që të balancuashim me eksportin e brendshëm. Nisur me atë se ku është katandisur sot hekurudha shqiptare, kemi paksim drastik të numrit të udhëtarëve, paksim drastik edhe të tonazhit të madhrave të transportuar. Atëherë mund t'ju them këtë, në ato vite ishin rreth 3200 vagona në përdorim, të cilët punonin 24 orë. Nësa sot është një numër shumë i vogël, të cilët jo vetëm që punojnë shumë pak, por nuk kanë as rrugë për të ecur. Traseja e hekurudhës është katandisur shumë keq. Është dobësuar në shumë vende. Në shumë vende janë ngritur mbi kalesa të cilat e detyrojnë trenin të ecë shumë ngadalë. Qose atëherë shpejtësia mesatare ishte 65 km në orë dhe detyra ishte që të ngrihej akoma më tepër, sot shpejtësia mesatare e trenit nuk ka rritur më shumë se 30 km në orë. Kjo e diktuar nga gjendja e trases, sepse gjendja e trases është shumë e keqe. Zoti Dautaj, pak ditë më parë, kreu i hekurudhave shqiptare, zoti Genci Alizoti, takoi homologun
e palës Maqedonase, edhe ishte shqiptar, lidhur me segmentin e munguar Lin Kërçov, i cili do të lidhte me linjë hekurdhore Adriatikun dhe detin e zi, një projekt me mjaft interes jo vetëm për Ballkanasit, por edhe për italianët, madje edhe për gadishullin e Azis Vogël ose më gjerë. Pra janë diku ke 65 km që e mbajnë peng korridorin e 8 përsa i përket hekurudhës. A është një projekt i vonshëm, apo ndë një projekt i ideuar ndoshta më parë? Një projekt i ideuar që nga vitet 70, nga qeveria asaj kohë, sepse ishte me te për interes të lidhe hekurudha me Maqedoninë. Duke u lidhë Jugoslavinë atëhershme. Jugoslavinë atëhershme. Pjesa jonë ishe shumë e shkurtër, ishe rrëth 3.5 km, e cila do të dilte në kufirin në qytetin e Strugës, dhe prej andej do të lidhësh me hekurudhën Maqedonase, e cila është një hekurudhë që lidhet me krejt Ballkanin. Duke lidhë këtë, do të krijoj një transport hekurudhor i fuqishëm. Natyrisht, transport hekurudhor është i sigurt, edhe më i lirë se transporti me goma. Pra është një ide e diskutuar që në atë kohë. Në qofë se sot ajo do të realizohet, me gjitha të prapë është tepër me leverdi për Shqipërinë. Gjithsesi, nga ajo çfarë unë do që në të takim, palës shqiptare, veç këti segmentit shkurtër prej gati 3 km, i takon edhe të ristrukturoj tërë segmentin deri në Durrës, pasi kemi disë nivele përsa i përket anës teknike. Pra, hekurudha Maqedonase është në gjendje shumë herë më të mirë sa ajo shqiptare. Ata kanë ndryshuar ndoshta infrastrukturën e kohës Titos, por edhe kanë mirë mbajtur atë, ndryshe nga neve. Është normale, na ka rënë rasti dhe ta shikojmë, hekurudha jonë është, nuk është mirë mbajtur, nuk është investuar në të. Në qoftë se do të investojë, do të qëndron dhe në gjendje shumë të mirë, por koha po të regon që nuk është investuar dhe është lëmë bazdore. Kështu që për t'ju përshtatur hekurudhave të Ballkanit, ose hekurudhat e Evropës me cilat ajo do të lidhet në mbrëmje së linjës, duhet një investim shumë i madh që ajo të kaloj në normat ose në kërkesat e sotshme. Zoti Dautaj, a ka ndonjë recetë për të shpëtuar nga gjendja e rëndë në të cilën ndodhet aktualisht hekurudhën shqiptare? Recetë, unë mendoj që hekurudha shqiptare në gjendjen që është, e para njerëzit duhet impenjohen për hekurudhën. Dhe dyta duhet investohet. Sepse hekurudha është, si të thuash, aq e fuqishme dhe aq me leverdi, për, jo për ne, po dhe për çdo vend, por edhe gllaboron fondet të mëdha për mirëmbajtje. Jo se nuk është rentabël, është shumë rentabël, por duke qenë gjigant, gllaboron dhe fondet të mëdha. Thuaj se çdo aeroport kryesor i botës ka akses me hekurudhën. Rinasi, pavarësisht në vijë erore, kalon fare pranë transes hekurudhore, ndodhet fare pranë rinasi transes hekurudhore, nuk ka akses të drejtë për drejtë me hekurudhën, si me stacionin Tiranës, ashtu dhe me Durrësin. A mendoni se do të realizohet një gjë e tillë dhe çfarë impakti do të jepte zhvillimit të transportit të pasagerëve? Për mendimin tim, lidhja e aerodromit me, do të thënë, vajtja e hekurudhës në aerodrom, nuk do të ishte. Do të ishte me interes, për vetëm në arsye se transporti pasagerë do të ishte më i lirë. Por, pra, hekurudha, për mendimin tim, do të drejtohesh nga trenat e vegjel të cilët i përdor dhe bota sot, trena lokal, të bësh një linjë për pasagerët, kuptohet, do të kishte shpejtësinë, saksinë, korreksinë, shumë më mirë se sa mjetet me goma. Dhe njerëzit do të, populli, do njerëzit do të ishin të kënaqur për këtë investim. Po, si që thash, për mendimin tim, kjo është e realizueshme, por për momentin, shteti shpak i dobët edhe nuk arrin të bëjë gjëra të tilla. Zoti Dautaj, aktualisht kemi vetëm një linjë që na lidh me Ballkanin, është linja Shkodër-Haniotit, nga ku mund të eksportohen prodhimet made in Albania. A mendoni se është pak për një shtet që pretendon të zhvilloj transportin dhe ekonomin? Hekurudha për çdo shtet është zhvillim. Dhe nuk mund të themi zhvillim i vogël, por zhvillim i fuqishëm.
Sot bota po përpiqet që shpejtësitë e trenave të shtojë. Të konkurrojë avionët madje. Dhe ka arritur të shtojë. Shpejtësia mesatare në Evropë trenave, qoftë malli, qoftë pasagjerë, 150 km/h. Nëse trenave special ka arrit 300 km/h. Nga të gjysma e shpejtësisë avionit. Po, nga të gjysma e shpejtësisë avionit. Para e kruda po është ka qenë është dhe do të mbetet një nga transportet më të fuqishme dhe më me leverdi për Evropën. Aktualisht tani hodit. Edhe ne jemi pjesë e saj dhe do bëhemi pjesë e saj, e kruda hanit hodit duhet të rehabilitohet. Në qo se e do të rehabilitohet, trenat evropian do të hynë tek ne pa problem. Madje edhe për pasagjerët, mund të shkonin në Budapest, në Beograd, pa. Ose në vjen me tren, përmes hanit hotit, mund të realizohet një dërnesërme? Në qofë se kjo trase nga Tirana dhe në hanit hotit do të rehabilitohet dhe do të marri të mëmë konturet si mba standarteve të soshëm, atëre nuk është e vështirë që trenat të nisen nga Tirana për në Evropë. Gjithësi, Zotë Dautaj, do doja gjykimin tuaj si specialist lidhur me rrugën e kombit, Turës, Kukos, Morinë. Paralelisht me të, a do të ishte një super shpenzim, apo do të ishte një investim me vlerët jashtëzakonshme për të ardhmen, nëse ne do të fillonim të projektonim një hekurudh që të lidhë të dursi me Prishtinën? Që të lidhë të dursi me Prishtinën, duke vazhduar rrugën e kombit, një paralele me rrugën e kombit? Një paralele me rrugën e kombit, si shtonë jove, është një investim të apër i pështirë. Hekurudha, që të kaloj, nuk kërkon kushtet e automjetit, ajo kërkon kushtet më speciale dhe më të mira. Në një terren aq të thyer, malor, si që është rruga në cilën kalon rruga e kombit, do të duhesh një shpenzime jashtëzakonisht të mëdhaja. Për hekurudhën sot, për transportin që kemi ne dhe për nevoja që kemi ne, e mira është të lidhen këto dy pika. Për mendimin tim, hani hotit, edhe nga Struga, nga Maqedonia. Në qoftë se këto dy pika do të realizohen, atëherë ne do të kemi mundësi transporti me hekurudh shumë më mirë se sa po të bëjmë një linjë e cila të ndjek rrugën e kombit. Po mendimin tim kë. Gjithsesi, duke gjykuar leverdinë ekonomike dhe eksportet e mineraleve që vijnë nga Kosova apo nga veriu i Shqipërisë përmes portit të Durrësit, me një linjë hekurudhore mund të ishte më leverdishme. Pasi deri në Milot Roshen Klos ka pas qenë një hekurudh dhe nuk e di në çfarë gjendje mund të jetë ajo tani. Sigurisht, jo ka pas qenë një hekurudh. Po ka qenë hekurudh. Tani nuk është më. Tashi nuk është më. Janë vjedhur transet, shina. Kjo është ndryshimi. Ka qenë hekurudh me të gjitha kushtet e saj. Trenat atje, ja po të japim një shembull vogël, atje ngarkohesh një garnitur 2000 ton. Dhe vinte me lokomotiv në Durrës, shkonte, vinte, binte krome dhe minerale të tjera. Sot nuk ekziston. Duke shikuar që gati një dytë e këtij segmenti deri në Prishtinë, që mund të jetë diku në Klos. Jo, pjesa tjetër është ngritur shumë më vështirë se sa kjo pjesë. Në qoftë se do të udhëtoni deri në Rubik, nuk do të keni asnjë tunel. Nëse që të shkosh në Kosovë, do të ngrihen tunelet jashtëzakonshme dhe urat jashtëzakonshme. Kërkon vepra arti. Kërkon shumë vepra arti, të cilat janë të detyrueshme për rrugën. Pra është një shpenzim shumë i madh, i cili në krahasim me këto dyja që kemi, nuk do të ishte me shumë interes sot për sot. Zoti Dautaj, si një ndër kuadrot e vjetër të hekurudhës shqiptare, çfarë ju vjen në mend teksa shihni gjendjen e hekurudhës? U thoni kur keni udhëtuar për të fundit me tren? Dhe kam kohë që nuk udhëtoj me tren. Sepse edhe puna që kam nuk e lëviz shumë, me gjitha të, kam lëviz për kuriozitet, shikoj që gjendja është shumë e rëndë. Po përsa i përket veprave të artit, ka nevoja to për të mirë mbajtur, pasi kemi edhe urën e Bushtricës, më duket, po, nëse quhet, urë goxha e lartë, kemi edhe urat të tjera, a me ndohet dikush ti shoh, ti kontrolloj? Është detyrim që këto vepra artit të mbahen qoftë do ekzistojë kjo hekurudh. Është detyrimi drejtorisë së hekurudhave, i Ministrisë së Transporteve, të cilat investojnë vazhdimisht për mirëmbajtjen, sepse si çdo vepër arti që kërkon mirëmbajtje, edhe këto kërkojnë mirëmbajtje. Duhet patjetër që të
kontrollohen. Në të kundërt, e grua nuk do të ekzistojë posa më mbajtur. Gjithsesi, si inxhinier I specializuar në profilin e transportit, sa avantazh është që Durrësi, veç të qenit zemra hekurudhore e Shqipërisë, është edhe zemra portuale e Shqipërisë pasi ka dhe portin më të madh në vend. Hekurudha për Durrësin, jo për Durrësin, po për gjithësi, për ekonominë shqiptare do të ishte shumë me interes që mineralet, karburantet ose materialet të cilat dalin nëpërmjet portit të Durrësit për eksport, qoftë edhe materialet që vijnë për import, po të transportoheshin me hekurudh, do të ishte një shpenzim shumë më I vogël se sa transporti me goma. Po të krahasojmë transportin me goma me transportin me hekurudh, është gati dyfish kosto e transportit. Kjo do të ishte një interes ekonomisë përgjithshme, plus e një interes të ekonomive private të cilat punojnë me import dhe eksport. Kalojmë tani në pjesën e dytë të emisionit dedikuar aviacionit. Ju, zoti Dilaver, në segmentin kohor 78 deri në vitin 85, keni qenë personel I institutit numër 6 që merre me industrin ushtarake. Praktikisht, keni punuar me avionët MiG. Shqipëria ka poseduar një numër të konsiderueshëm avionësh supersonik të llojit MiG 15, MiG 17, MiG 19 dhe MiG 21. Pyetja është drejt për drejt, duke qenë se kemi trashëguar një infrastrukturë ushtarake, a mund përdoret kjo lloj infrastrukture këto aerodrome për hir të aeroportit civil tashmë që gjeopolitika ka ndryshuar? Një lidhje e mundshme mes Prishtinës dhe aeroportit ushtarak të Gjirokastrës. A do të ishte rentabël për aviacionin civil? Ndërtimi ose rehabilitimi I fushave të aviacionit, të cilat nuk kanë detyrë ushtarake ose kanë pas detyrë ushtarake në rastet jashtëzakonshme, përdorimi I tyre sot nga ana civile duhet të ishte me leverdi. Sepse në këto fusha mund të përdoren avion të vegjel, dhe jo supersonik, sepse supersonik... Janë ushtarak praktikisht. Janë ushtarak, edhe në qësën... Vetëm Concorde ishte I vetmi avion pasagjerës që jeste me shpejtësi supersonike. Po, edhe avion të tjerë të shpejt që përdorë së transporti I ushtarve, do të ishte pa interese distanset janë shkurtra. Me gjitha të... Pra Shqipëria është një vend I vogël edhe për fshirë Kosovën për të zhvilluar një aviacion civil. Po, po. Distanca aerore më e madhe është 300 km, 400 km maksimumi. Nuk ka distanca të mëdha Shqipëria. Megjithatë, për këto distanca, për një transport më shpejt dhe do të kishte leverdisën sepse edhe kosovarët lëvizin shumë, edhe shqiptarët lëvizin shumë drejtim Kosovës, të përdoreshin si fushë aviacioni me avion të vegjël. Ndoshta për 30 minuta nga aeroporti Adem Jashari i Prishtinës, mund të shkojë në Gjirokastër për të vizituar syri I kaltër, kalaj e mrekullueshme dhe ishë dhe kësamilit. Për turizm, si që përdorin të gjithë shtetet transportin e brëndshëm. Të gjithë shtetet dhe kanë të zhvilluar transportin e brëndshëm. Për nevojat ndoshme, për turizm, për shumë problemet cilët ka shoqëria. Edhe tek ne po të zhvilloj, do të ishte me interes. Zoti Dilaver, të flasim pak për avionët MiG, I përkasin së shkuarës, kur Shqipëria ishte pjesë e traktatit të Varshavës, sot për fatë mirë imi pjesë e aleancës euro-atlantike. Këto avion kanë dalë pension, por cili ishte më I vështirë për të pilotuar, MiG 15, MiG 17, MiG 19 apo MiG 21? Pasaj për këtë vështirësis pilotimit, MiG 21 ishte avioni më I shpejt dhe më I fuqishëm që kishim në forësat aerore. Duke qenë më I fuqishëm dhe më I shpejti, a I kërkon të fizik të fort. Pilotit duhet ishte fizikisht I fort. Dhe duhet ishin djemë të rritë, stërvitur. Dhe po ju them një gjë kështu sa për... Pilotit I avionit MiG 21 në moshën 21 vjeçara dilte në pension. Ka që ngarkesë e lartë ishte? Pra, ngarkesa për të ecur me avionat supersonik është tepër e madhe dhe përballohet vetëm nga rini, nga një trup I fuqishëm I rinisë. Dilaver, të dalim pak, të analizojmë nga ana teknika. A ishte shpenduri që kjo Shqipëri e vogël me 28.700 km2
të merrte një numër mjaft të lartë avionë supersonik. Pasi kanë përshtypjen u ngrinte nga aeroporti i Kuçovës, në 3 minuta fluturim do dilte tek kufiri grek, nuk kishte dot kohën për të kthyer. Kjo Shqipëri kaq e vogël. Sa e vështirë ishte kjo për të mos shkelur hapësirën territoriale të një shteti tjetër, Jugosllavisë atëherëshme apo Greqisë fqinje. Në atë kohë, për shembull, avionët MiG-21 kur fluturonin, un kam qenë edhe pjesëtar në disa prova. Keni hipur vetë në një avion? Jo, nuk kam hipur sepse aty nuk mund të hipi njëri tjetër përveç pilotit. Pra inxhinieri jo, vetëm, jo, vetëm piloti. Është nuk kanë udhëtuar asnjëherë me shpejtësi maksimale. Sepse të udhëtoj një MiG-21 me shpejtësinë maksimale në territorin shqiptar është e pamundur. Ai do të shkel, marktese. Do të shkel tokat greke ose tokat e ish Jugosllavisë, do të shkelte që të kthehesh në gjadër. Në të kundërt nuk pa provat janë bërë me shpejtësi të ulta. Na e shpjegoni pak tash ti. Nga në inxhinierike çfarë ndodhte? Pse nuk mund të arrijë merë kjo kjo shpejtësi maksimale? Nuk mund të arrijë sepse nga në inxhinierike po të them këtë, avioni ishte gjithsej 20 ton pesh. Dhe 20 ton pesh në ajër të marrë një shpejtësi për 3000 km në orë, është një inersi shumë e madhe, e cila kërkon hapsirë për të kthyer. Pra për të rrotulluar ose për të marrë kthesën, ti them. Dhe kërkon një hapsirë që është më e madhe se territori shqiptar. Duke qenë më e madhe se territori shqiptar, në atë kohë ne ishim me fqinjet në kushte tjera, jo me këto kushte që kemi sot. Ndoshta sigurisht. Edhe sigurisht. Nuk mund të bënim shkelje të palejueshme. Ndoshta ndonjëherë edhe merresh leje dhe mund të bësh një shkelje pa nën kontroll. Sa për të provuar avionin. Megjithatë, avionët tanë nuk kanë fluturuar asnjëherë me shpejtësinë maksimale. Megjithatë, ndoshta nga deti, duke qenë se distanca me barin është diku tek 220 km, mund të ishte më. Megjithatë, kanë është vërtet nga ana e detit, por megjithatë do futesh në tokë. Janë krijuar ndonjëherë incidente kur padashi është shkelur hapësira e Jugosllavisë apo hapësira e Greqisë? Ka pasur. Ka pasur. Unë i kam dëgjuar se unë do të them mosha që kam unë është më e re se sa koha që kanë ndodhur këto. Unë kam dëgjuar për Niko Hoxhin, të cilën i cili shkeli tokat italiane. Ky është një nga heronjët e aviacionit. E kapën italianët dhe me zotësinë e tij të manovrimit, ai u shkëput forcave italiane dhe erdhi në Tiranë. Që atëherë Italia ishte vendi NATO-s. Po, atëherë Italia ishte vendi NATO-s, kishte avion të shpejt, avion sofistikuar. Megjithatë, miku me Niko Hoxhën në timon e përballoi edhe shpëtoi, u largua. Gjithsesi, zoti Daudaj flitet shumë për avionët MiG e përsin që ato kishin në betejat ajrore, por është fakt që Shqipëria pas filluar për fat mirë asnjë betejë ajrore, për fat keq ka një numër mjaft të lartë martirësh të aviacionit. Vërtet shumë i lartë është ky numër në krahasim me popullsinë që kemi, orët e fluturimit dhe sipërfaqen. Çfarë ndodhi? Ndoshta largimi sovjetikëve dhe më pas largimi i kinezëve e la aviacionin ton ushtarak i tim pa kuadro? Jo, dhe pa pjesë këmbimi. Natyrisht, kjo është një nga faktorët, sepse avionet rusë kërkonin pjesë këmbimi rusët, cilat, sepse uzinat tona nuk ishin zhvilluar në të masë që të prodhonin pjesë këmbime për avionet. Edhe do kishte defekte, në të cilat ka rënë edhe dëshmorë të aviacionit, kishte defekte edhe në avionet kinesë, MiG-21-shët që morën më vonë, MiG-19-shët, gjithashtu kishte defekte, sepse si në çdo mjet, edhe avioni ka defektet e tija. Por kjo nuk do të thotë se pilotët të cilët patën fatkeqësinë të vriteshin, ishte thjesht problemi i avionit. Edhe mos kujdesja ose një humbje vëmendje e pilotit mund të krijonte incidente. Megjithatë, aviacioni ishte shumë pak i plotësuar me pjesë këmbimi dhe fluturimet ishin të kufizuara sepse shteti në atë kohë
nuk kishte aftësi të blinte pjesë këmbimi pa mbarim, të kishte me fjellë rezervat të mdhaja. Një ndër arsye që u krijoi edhe instituti nr. 6, si që u thashë në fillim, ishte vendimi byros politike të asaj kohë për të zhvilluar mëtej industrinë ushtarake të prodhimit të municioneve dhe të prodhimit të pjesëve të këmbimit. Një detyrë të tillë më caktuan dhe mua bashkë me një grup pune për të prodhuar municionet luftarake të avionëve tanë luftarak të asaj kohë, të MiG-21-shit, sepse rezerva, në rast se do të bëhej një kohë lufte siç mendohej në atë kohë, ishte e vogël. Avionët tanë, do në avioni MiG-21-sh, ishte një avion gjujtës bombardus. A ishte detyra luftarake e ti, jo vetëm të këne, po dhe të gjitha ta që i kishin, është mbrojtja e teritorit nga sulmet e avionëve të huaj. A ishte i shpejt dhe me një armatim për të luftuar avion me avion ose tanket të cilët dhe sulmonin tokën. Direktor, sa e kishte autonominë e karburantit një avion MiG dhe sa shpenzonte ai një orë sa karburant? Një avion MiG-21 me peshën që kishte dhe shpejtësinë dhe detyrën luftarake që plotësonte harxhonte 10 ton karburant në orë. Pa ishte një shpenzim kolosal në kohën e Shqipërisë të tollonit, në kohën e Shqipërisë i përballi me urinë, me mungesën e gjalpit, mishit, të vezëve e të tjerë. Pra ishte një shpenzim shumë i madh. Prandaj dhe shteti i asaj kohe kishte të kufizuar fluturimet e këtyre avionëve. Avionët fluturonin vetëm që pilotët ishin gjithmonë në gjendje pune. Të mos ngeleshin. Do të thonë një pilot i cili nuk fluturon nuk është më pilot. Sepse si çdo profesion dhe ose të jap një garasim si punë notit. Noti nuk mësohet në tavolinë, mësohet kur hidhesh në ujë. Tavolinë mund të mësosh teori sa duash, po s'u hodhe në ujë, bëhesh notar. Edhe piloti në klasa, në studio dhe në gjitha mëson shumë, po ma po si bin avion, s'është më pilot. Dilever, a është e vërtet apo një barcalet e kohës kur mes viteve 87-88 në rënjen e sistemit, në rënjen ekonomike dhe në rënimin ekonomik të gjithanshëm që psoi Shqipëria, pilotët tanë filluan të shëndoshëshin, pasi u zvogluan orët e fluturimit, pikërisht për të kursyer karburantin që ju thatë që ishte një shpenzues kolosal i karburantit në atë kohë. Si në çdo fushë ekonomisë, në vitet 78, 79, 80, që në atë kohë shteti asaj kohë vuri detyrë të kursehet dhe vetëm kursehet, edhe në fushën e aviacionit u vënë këto detyra. Pra, kursimi filloi që mas 79-s, mas prishjes me kinezët. Do të thënë, ekonomia shqiptare filloi të binte. Ndihma s'kishim më. I vetmi mik që kishim edhe Kuba. Ishte, Kuba e Fidel Castro. Jo, Kuba nuk mund të ndihmonte s'kishte. S'kishte teknologji, vetëm kallam shqiptare e prodhonte. Neve i vetmi mik që na ndihmonte deri në 78-ën kanë qenë kinezët. Me kinezët ne prishim çdo marrëdhënie. Edhe shteti ishte detyruar që gjithçka ta mbante me forcat e veta. Mirë për forcat tona, forcat e shtetit asaj kohe nuk ishin aq të fuqishme sa të fluturonin pilotët për ditë duke bërë stërvitje. Sepse që shpenzimi i madh karburanti dhe edhe me radhë të jep pesë këmbimi edhe kështu që u kufizuan fluturimet. Duke u kufizuar fluturimet, natyrisht që edhe pilotët filluan të mpiheshin. Dhe u shëndoshën. Të mpije dhe shëndoshën. I zente kabina e migut? Pas kam jo, nështë kabine vogël. Nuk arriti aq shëndoshje, po që filluan shëndosheshin, filluan dëmeloseshin. Nuk ishin se piloti post fluturoj, është i vetëmi profesion, që post fluturoj, a i humbet shumë gjerë. Pra janë reflekse që vetëm ruhen me orët e fluturimeve. Vetëm me orët e fluturimeve. Në gjithë botën shkolla e pilotimit, ose orët e fluturimit, pilotit janë domosdoshmëri. Gjithsesi, zoti Daudaj, avionët MiG kishin nevojë edhe për municione. Prishja e marrëdhënieve me Kinën sa ndikoi në sigurimin në vend të municioneve? Si avioni MiG-21 ishte mjet luftarak, dhe natyrisht i luftonte me municion.
Në vitin 78, kur ne shteti asaj kohe u prish komplet, prishi komplet marrëdhënie me Kinën, kinezët nuk dërgonin me municione dhe u shtrua si detyrë që komplet municioni i aviacionit, duke filluar që nga fisheku i katapultës, fishekët e bombave, bombat komplet dhe raketat, plus nitrolozin, 14.5, të cila ishte detyre tjerve, shtetja sa i kohë ishtoj si detyre që të eksperimentoheshin, natyrisht me metode laboratorike, dhe pastaj të projektoheshin dhe të ndërtoheshin linjat për prodhimin e këtyre në seri. Natyrisht, seria ishte e vogël, por me gjitha të studimet u bëm për këtë loj seri e prodhimi. U eksperimentuan bombat, 150 kg dhe 250 kg për MiG 21-shin. U bën disa herë prova, u realizuan 100% së bashku me djegorët. U prodhuan nga inxhinierët shqiptarë dhe punëtorët shqiptarë. Nga inxhinierët dhe punëtorët shqiptarë të institutit nr. 6. Instituti nr. 6 në për gjitha kombinatet ushtarake dhe uzinë ushtarake, zotron të oficina, eksperimentale edhe zyra projektimi të cilat për atë kohë dhe për efekt sekretit asaj kohë ishin të instaluar brenda në uzinë. Unë pa të rasin të isha instaluar në kombinatin e Poliçanit bashkë me grupin që drejtoja. Dhe atje eksperimentuam bombat, si tash, raketat, ajer tok të MiG 21-shit, prodhuam një sasi në mënyrë eksperimentale, projektuam pajisje, maqineri, linja të gjitha për prodhimin e tyre në seri. U projektuan pastaj edhe linja e fishekut katapultës pilotit, edhe ishte problem sepse është që të them një gjë, armatimi ka një kusht teknik. Armatimi ka një garanci për 20 dhe 25 vjetësh. Në rase kalon kjo ko, armatimi mund tjetë efektiv, por teknikisht nuk është ashtu efektiv. Sepse fillojnë ato barutrat e ndryshën qirët e kanë vetë vete, të dekompozohen, të prishen. Dhe kjo ishte ajo, si thuash, kjo është detyra e gjitha uzina ushtarake që prodhojnë municion, që të gjithmonë të prodhojnë. Sepse armatimi nuk rëgjohet vetëm në luftë, por rëgjohet dhe në depo, si thash. Pra fillon dekompozohet dhe duhet azhisohet. Po qitet në avion mi, ku bëheshin, ku ishte poligoni? Kemi bërë, do thëmë, kur prodhoni municionin, kuptohet në bënin prova reale. Provat reale i kemi bërë në poligonin e aviacionin në derdhe të Vjosës, të lumit Vjosa, edhe në afër Beratit në qafën e kumullove që është, në malin e Tërpanit. Atje bënin provat me në raketa, kundër objektit tank, ndërsa në derdhe të Vjosës kemi bërë prova me bombat e mëdhaja 250 kg dhe 150 kg që u prodhuan. Pilotët tanë a ishin preciz në qitje? Çfarë rezultate kishin? Pilotët tanë me gjithë ishin të emocionuar, sepse ishte hera parë që bënin prova me bomba kajtë të mëdhaja, rezultatet ishin shumë të mirë. Qitjet bëheshin në efektin e shpecisë supersonika apo në shpecinë e zërit? Qitjet bëheshin në kushtet që bën qitje avioni. Shpecia 1500 km/h edhe lartësia rrëth 2000-3000 metra. Ka që ishin kushtet në të kohë. Sepse kushtet e qitjes, gjdo kohë ka kushtet e saja. Edhe në motë vranët, edhe në motë këthjelët, edhe në shi? Natërisht, moti duhet ishte i këthjelë që t'ishte qitja më efektive. Por dhe në motet tjera, pajisjet e avionit arrinin një farë precizionin. Zotë Dahuta, i tashtë më, ne nuk kemi më avion MiG, a ju vjen keqë? Më vjen keqë për nostalgjisë e avionin MiG ishte tepër i fuqishëm.
Por koha e sotshme, avionin MiG e ka përjashtuar nga fusha e luftës. U panë edhe luftën e Kosovës që avionët MiG-29 të flotës aerore të Jugoslavisë, ishte Unioni Serbi-Malizi, ishin shumë inferior krahas forcës aerore të vetëve të NATO-s. Sepse sot zhvillimi i kibernetikës dhe nëpërmjet saj dhe zhvillimi i mekanikës kanë arritur stade shumë të larta në krahasim me vitet 60. Që ose në vitet 60-65 prodhohesh MiG-21 dhe ishte afërsisht mbrojtja e ajrit për atë kohë, sot nuk është më mbrojtja e ajrit. Pra, koha e avionëve MiG perëndoi diku mes viteve 70. Po, perëndoi mes viteve 70, sepse si të thash, kibernetika u zhvillua shumë. Ajo u zhvilloi dhe mekanikën. Zoti Dautaj, si specialist i fushës, a do t'ju pëlqente ideja e krijimit të një muzeu të armëve të luftës së ftohtë? Të kishim aty në ndece që në ndecet sovjetike të Pasha Limanit, të klasit Whisky, më duket, që ushin ishin riprodhim i projekteve të ubotëve gjerman, të kishim avion MiG-15, MiG-17, MiG-19 dhe MiG-21, topa, tanke, të ishin një muze, a ju joshte kjo, men, e gjukonit sot ishin një me interes, tashmë që lufta e ftohtë ka mbaruar dhe për fatë mirë jemi vendin NATO-s? Është pjesë historisë fundja. Është e vërtet që lufta e ftohtë ka mbaruar dhe që jemi vendin NATO-s. Por mbajtja e armatimit që nga lufta e dytë botërore e kthej dhe krijimi i një muzeu me armatimin ton, që cilin kemi kaluar, është për mua është një gjë shumë e mirë. Sepse në fund fundit ne kemi kaluar këtë periudhë si popull. Pjesë e historisë. Si popull. Është pjesë e historisë. Është tjetër politika pastaj. Por kjo është pjesë e historisë. Si kemi muzeun e armëve mesjetare, muzeun e me këtë do të tregojmë që populli jon ka pas këtë fuqi ushtarake. Që nuk ishte e vogël. Ajrore. Në atë kohë ishte shumë e fuqishme, që nuk ishte e vogël. Sa avion kishim mesatarisht? Të kesh avion mbi 100, një teritor kaq i vogël dhe një popull kaq i vogël që ishim ne, është tepër për të vlerësuar edhe bota pyeste ku i gjejnë fondet. Pse janë kaq të pasur? Si janë kaq të pasur? Ne megjithatë kishim një fuqi ajrore shumë të madhe. Për ato vite, një fuqi detare të madhe për ato vite. Plus edhe pjesa tjetër ushtrisë e plotësuar me armatim të ndryshëm. Zoti Dautaj? Pra, ideja e krijimit një muzeu mua më pëlqen. Pra, sepse ide është një që ndoshta do të thithë edhe turist, pse jo? Do të thithë edhe turist edhe do t'i tregoj edhe rinis që ore pse ky vend ka patur një ushtri kaq të fuqishme, po pse e pati është tjetër arsye pastaj. Por ma kishim një ushtri të fuqishme. Ndoshta në kushtet e izolimit të çmendur ishte një gafë e madhe. Po. Por është pjesë e historisë. Është pjesë e historisë që duhet ta di populli. Zoti Dautaj, pasi përfunduat punën tek Instituti nr. 6, ku morët me industrinë ushtarake, ju dedikuat industrisë kimike. Pasi keni punuar në mes viteve 87-89 në ish tërmarin kimike të Port Romanës Tursit. Një vatre nxehtë mjedisore që ka qenë deri pak vite më parë. A ishte edhe ky një tjetër butallëk të prodhoi lindani apo pasi ndoshta do të ishte më mirë të kishim ndjekur dhe të kishim zbatuar tezën rusoviane që duhet ta bëjmë vendin plot me agrume dhe jo me industri të rënd. Kjo kombinati kimik i asaj kohë ishte pjesë e ekonomisë shqiptare dhe pjesë e idesë të atij shteti për të krijuar pavarësinë industriale të prodhimit shqiptar. Dhe kombinati kimik ishte i pajisur me shumë linja dhe shumë reparte, të cilat bënin prodhime nga më të ndryshmet për bujqësinë si pesticide edhe plera. Por vendi ynë ishte një vend i vogël me një bujqësi. Nuk mund të themi se si ishte e zhvilluar ishte, por që t'i futeshim në vetë prodhimit të gjitha llojeve të pesticideve dhe gjitha llojeve të plerave ishte jo gjë e mirë për ekonominë dhe jo mendim i mirë. Sepse bota sot është aq e lidhur
dhe kooperimi është aq shumë i zhvilluar, sa ka sjellë këto zhvillime që po jetojmë. Neve në atë kohë donim të shkëputeshim, të ishim ne të parat, por nuk mundeshim. Edhe u bën disa gjëra të cilat sot koha i ka injoruar. Dilaver, sa punëtor kishte ndërmarja kimike e Durrësit në Porto Romano? Ndërmarja kimike, ose kombinati kimik që i thoshim atëherë, kishte rreth 1800 punëtorë që punonin, me 3 turne. Por mbrojtja mjedisore, qofte punëtorëve, qofte mjedisit në cilit kishte aktivitetin këj repart, nuk kishte edhe aqe mirë. Nuk ishte e mirë, dhe ato pasoja po i ndjejmë edhe sot. A ekzistonte ndonjë shans që ndoshta ndonjë linjë prodhimi mund të vijonte aktivitetin apo kombinati kishte një industri të vetëruar që ishte më mirë ta ndalje? Për kohën e sotme ishin disa linje të cilat edhe mund të funksiononin, jo mund të funksiononin, por do të ishin rentabel. Për shembull? Për shembull, prodhimi i pastave bordoleze, të cilat i përdorte shumë vrashtaria, do të ishin jo të rrezikshme dhe të nevojshme. Reparti i squfurit, po jo e ja asaj kohë, sepse do të rinovosh, do të ishte me interes, sepse bujqësia do të përdorte shumë plurin e squfurit, edhe industria kozmetike sot. Squfurit cili prodohet në Ballsh, tash nuk e di se sa është kapaciteti, por atërë prodhosh një sësi shumë e madhe dhe shtetje sa e kohë bile eksportonte, sepse këtë e përdor industrija kozmetike shumë. Edhe disa kemikatet, cilat ishin të patë dëmshme, dhe linjat ishin të mirë, mund të mbashin dhe mund të rinovashin. Por prodhimi i lindanit, i cili ishte një shmënduria sa e kohë, cila nuk... Faturën mjedisore se cilë se paguaj të me... Qoftë faturën mjedisore, qoftë pati shumë dëmtime në shëndetin e njësë. Zotit Dautaj, jemi në fund të bisedës sonë, me gjitha dhe duke ditur edhe atë kolaps që pësoj industria në Durrës, kantieri, UMB-ja, nishkimikja, të gjithë nërmarit e shkozetit. A ekziston një shans për të rivitalizuar këtë industri pasi për fat të mirë gardën e vjetër e kemi ende gjallë atyre punojësve? Për mendimin tim si mekanik i fushës, kantieri detar, prishje e kantieri detar ishte një fatkeqësi për vendin tonë. Kantieri detar për tetë teknologjia riparimit ishte e viteve të hershme, por me pak shpenzime ajo mund të kthehej dhe mund të shërbente shumë mirë flotës që kemi sot. Pse valla është e mirë për ne që të çojmë qovë dhe peshkatorët jashtë riparohen. Nuk është as pak e mirë. Ne kemi qenë vend prodhues. Ne prodhuam peshkatorë. Tashim këto kohë që flasim bashkë, neve nuk kemi gjendje të riparojmë. Kanë ngelur disa celule të vogla, të atyre mekanikve, mjeshtrave, të kantierit, të cilët përpunojnë. Po mirë mbajnë këto anje. Po mirë mbajnë. Do më thëmë, po them unë, po mirë mbajnë, po ata po mundohen, sepse anje të pjesa më e madhe të qovë dhe peshkatorë të dalin njështë dhe riparonë. Përse duhet ndodhë kjo? Në një vënd që ka pas, jo vetëm kantier dhe tarë, por uzim prodhimi anjesh. Pjesa më e madhe peshkatorë janë prodhimi jonë. Ndërsa prodhimi kimike me zgjerimin e madhë qytetit, mirë u bë që u prish, sepse do të ishte vend infeksioni, por disa linja ishte mirë që transferoheshin në vende tjera. Dhe ne mos blenim edhe pesticidin më të thjeshtë e importit, ta marim e importit. Por të aprodhonin, do të punonin disa njerës, lëndë të para i kemi në vënd, dhe do të ishte diçka më e mirë për ekonomin, për mendimin tim, flas. Ndërsa uzina e prodhimit mekanizme bujësorë, edhe ishte një uzin shumë e mirë, nuk kishte pse shkatërrohesh, do në derin themel,
por në qovë se do të ruësh, dhe mbi të do të investoj pak të ndryshoj teknologjia, vëndi jonë të shi po fillon të punoj tokën e ti. Duke filluar punoj tokën, duke filluar të ngri vrështarin, pëntarin, tjetën, do t'i duhen mekanizma. Këto mekanizma do të blinë të gjitha nga jashtë. Përse një sasje madhe valutet dalë jashtë, kura jo mund ndikoj dhe mund të... Jo mund të ndikoj dhe mund të bashup, do ngri fuqin e ekonomisë tonë. Pra, me këto prishje jemi dituruar që ti argëjmë të valutë. Se përse duhet... Zoti Daudaj, të falenderoj sincerisht për këtë analizë që i bëre industrisë mekanike. Dhe uroj që ti jesh përsëri, ndoshta me një koleg tjetër, pjesë e emisionit Meridian 19. Ju falenderoj për respektin, ju falenderoj që më dhatë mundësin të shpreh disa mendime të vogla, ndoshta një pjesë e dhëmbjes ekonomisë sotshme. Të ndërruar të rishikues, është ky momenti i ndarjes me ju, do të ritakohemi përsëri të ditën e ardhshme, deri atëherë mirupafshim. Faleminderit, Ilaver. Faleminderit, Ilaver.